Partia Demokratike ka publikuar kriteret që duhet plësoj qëto demokrat që dëshiron të garoj për postin e kretarit pëdës. Për këto moment politik, statuti i partis nuk ka shumë element. E ne një 51 thot vetëm që kretari partis zgjithet me votimin e të gjithë antarve të pëdëshës si pas përdimit një antar një vot. Modalitetet e procesit përsa nga regulloria e brëndshma. Regulloria pritët miratohet të dilë nga kryesia, por ndërka që kriteret janë përsa E aty janë futur element si roli se cilit kandidat në fushatën elektorale. Si pas pikës 4 të nenit djetë të statutit të pëdës, zjedhe apo caktimi në funksione brenda partis bëhet bazuar në kozjate e antarësimit në parti apo shfaqe si simpatizant i saj, kontributit në fushatë elektorale, kontributit në fushata elektorale. Është e paqartë kush i mat këto kontribute dhe është akoma më e paqartë se ç'ndodh në rastet kur kryetari i partisë gjatë fushatës zgjedhore të përjashton nga procesi, duke mos të kandiduar apo duke mos të lënë zonë ku të punosh. A është kjo arsye që të hiqet edhe e drejta për të garuar për ball kryetarit? Vjen në sy se neni që ka përzgjedhur komisioni për të përcaktuar kriteret për kandidatët flet për garantitë që procesi emërimeve brenda PD-s duhet të ketë, bazuar në meritokraci e nuk fletë për garën për postin e kretarit partiz demokratike. Ende as një kandidat nuk ka depozituar zyrtarisht kërkesën për të fyrë në garë për liderin e partiz më të madhe të opozitës, e a fati final është të shtunën. Të djelën do të në blidet kresia për të miratuar kandidaturat e të hënën njës fushata elektorale brenda partiz demokratike.